Drejtoria e shërbimeve juridike të kuvendit i ka kërkuar krye parlamentarit i Lirmeta që të njësë procedurën për zjedhje në presidentit të ri. Në memon që ora njëzë disponon, drejtori i shërbimeve juridike të kuvendit, Alban Brati, thekson se procedura për për zjedhje presidentit duhet të njësë nga data 13 pril, por jo më vonë se nëndë koriku. Shërbimet juridike të kuvendit argumentojnë se procedura duhet të njësë pa ushë përndar parlamenti aktual, Kjo për të shmangur dhe gjdo ngërç kushtetues në rast se dështojnë 5 seanca dhe parashikuara për zjedhjën e presidentit. Vlerësoj se në rastin konkret, procedura për zjedhjën e presidentit pasardhës duhet të filoj jo vetëm kur kuvendit të mosjet shpërndarë si pasoj e filimit të fushatës zjedhore, por edhe se kjo procedur duhet të filoj në ato datat të cilat duke marë parasysha fatin maksimal të procesit prej 35 ditës të shterimit të 5 raundeve për zjedhjën e presidentit, Për fundimi i sajtë rezultojmi disë datave 3 maj dhe 18 maj 2017, në mënyrë kjo që t'jepet kuptim dhe zbatimit të pikës 5 dhe 6 të nenit 87 të kushtetutës, të cilat parashikojnë se në rrasë se kuvendi në raundin e 5 nuk arrin të zjedhë presidentin, kuvendi shpërndajet dhe zjedhjet e reja zhvillohen brenda 25 ditve nga shpërndarja e ti dhe kuvendi pasar dhe zjedhë presidentin. Letra e shërbimeve juridike të kuvendit për procedurën e përzjedhjes së presidentit të i është vë në dispozicionë dhe grupeve parlamentare politike.